Ik po ushtër është. Mëngjesë që i ka bët tje. Pse që t'ka bo? Në ka shtu një bot mëj. Pse? Për palir e san. Mi, që atje me iklin, unë s'kum folë, që shto s'kut shpa folë, po... Re, ishtim edhe bëshë mua bet me zotë ullë tje, dhe Nikli për shumë të shumë. Dhe unë me Albion, se Nikli ka aty, ju ka drejtu njërë ata që ka ndalë me pitë cigare filareta me... me kryen, i ka shtinë burë, kur ka arë këtu, direkt mu. Albion s'ta të të në shtratë aty, dhe të të direkt në burë. Shka mu, pa drejtë qaj, ku shumë bërë, asë në keni një më burë, ku më kallë urke. Në gjumë më të mirë, ju në kam. Ka mirë, ra, ku më honkë. Qa, qa, qa? Pi, para ka. Parë, zotën. E këmë që, ajstin, këtë eks është. Qa, qa pëthet? Këmë marë ajstin edhe eks e këmë që. Këjtë e ka skrejta? Këmë fënjë, shka s'këmë fënjë. A më sajmë, mamë. Ne, ta është kini me marë flamurin, kini me qenis. A, du që farë fjallë kësh një ki? Burë, ju ka thonë që është të kemi ba. A, kërja u ka shtri aty të sokat. E pëse leta hini burë? Pëse ka ndalë me pitë cigare. Më zarë me dalë edhe me pitë cigare këto. I poshtër, bre. Nëse një na... Në thash, unë në thash me nejtë, qëtu në burë dirë me në qasë, shantët. A nejtë, e? Jo. A, kur ta bësh një, një sel, haj. Haj, që po. Ama pa drejtë. Jo, djetë kanë shumë me pa drejtë. Kardë dhe gjithë. Në burë. Që ku ka më rajë kështo? Nëse në këmë flenë sa më. Me krije, këto më krije, me krije. Një haka. Krije, hajt, le, jo mërë, pëse me lënë, pa drejt me lënë që jetë më bërë të shtëta? Pëse shka për i do këmë la? Qështu të edhe me ty dje, të usilë, qështu, qështu, shka për jamon vetit ka që naltë. Shoma, usilë dje, kja që me mu. Këtë mu ka ftof, më. E kumë respektu në maksimum, si pas moshë, asë sa... A përkujtu është Elmedin, kërë nësot ke keq me mu, kërë ta ishe jo, djallimi i shkurt, ba, ma, e kështot... Ta është mu ka gjutën. A për të kujtojt? Se ta ishe jo shkurt, se dëzë shtepet e pranë, e kështot. Kapi. Që ta që cilën keq për tyja, kapi. Kësh full me letë të ndja? Kësh? Kësh njike. Për me më nominu mu. Për me të nominu ty? Po. A dhe tha dje... Lejta me të nëmenu të ja? Po edhe Krishniku, tha dje... Sot jam gjallon e që to ty ka me të nëmenu shdo her. A, garant për Krishniku? A në nëmenoj edhe te gjallon? A, për Krishniku të garant, edhe për letën e kam, garant. E te, kanë e kinjat? Edhe? Kënda është edhe... Po, zaven zbabë është. Zaven zbabë. A zvana? Se di, du të me vetë babën. Du të me vetë valojnë. Së mujna, se kur t'i nje zaven zbabë, së Nështë ta kanë ndryshu. Për tjetër kanë asone, që? S'kam. Kushtrimin s'mino... Jo t'i kalzojnë mëre. Sotë më interesu dhe në ftyri, thamë se t'y kam e të nominu. Sotë më hapë bëtha për ato heq. Qafën e theftë. Kor ditë bërë mësë paftë. Të marë lujtë më rolin. Të kamë respektu. Kamë kështë. Kamë ashtë. Plasi mu bëtha më pi fanta. E pse i kam thonë sa të brejot që të mirë? E pse? Ju dush. Oke, më falë, më falë, më falë. Që ata e porë zote? Dhe shkurë që tu, bre. Që? Se shumë larkë. Të pëllim keq pak për... Zemën zbobën. Oh, shpina. Oh, ku ku që ndulli? Edhe që shu i dhënoj me mu e shkurë të ndje. Që e majzën altë? Me zënë, e. Që dhëtë me dishtë të tonë. Që i pastrova unë e këta kretë. Dhe dhëtë i muzikë. Ta shtapaj se një dhe këtë cipa. Po të ishtë ta me vipë dhe aty, dhe me të shkurë. Falë pak ma shumë së sensë për një shumë. Ka fshi edhe ka kësy. Ka pini cigare dhe qëka si kështë thanë. Qa të ka thanë? Që kom këtë. Qërës? Ja në ide që kanë që për këtë të? Se zdinë ata me kësyt ashtë mos me kësyt. Së është kua. Qa së është kua? Së është kua, jo dhe. Po menon se mu mërët me ma pallu në i kusha.
Jo, valla, për shtanë nashta publiku mendojnë se jam e keqë, se... Ka njerë për të praj edhone me ofendime, ama ka njerë s'po muj me nërë vetën se... Po mënojnë me urë një njëri poshtë. Qërë të kazoj diqka? Te? E te pranë shumë me ofendime. Ofendime, e di. E qëta do të me më mënu mësë me bo? Me e di. Se te nuk e din që shë jam jashtë, adin që këmë hiqë, se do ne... Pa i ofendu njerës që të me ofendu, jo pa i mytë të ishojtë jashtë, po këto... Jumë që ditë me vetën. Pa, më ka njerë shkurt, po mojë. E di, po do ne ka njerë, po asë nuk... Jumë su mësë mi... Pi lypin. Po, jo, këtë jo vdallë dikush. Jo, zdallë dikush. Jo, këtë jovë, jo. Tjetër njovë vdallë dikush. Tjetër njovë. Se në këtë jovë këna në minu. Në me thonë dy persona. Po, dush me në minu dy persona. I në domë të kuqe. Për në shatë dhe kështë të bëmë boba. Në shatë dhe kështë të bëmë boba. Ja, së besaj. Kështë të është i qarë. Për i natë kështë për para ftyra, jesë besaj që e banë. Kishin folë se mu kam nominu, se kja është e tepërt, mu baba për mamon anën, mu baba më ka lasdru, s'di që përshirë. Edhe për mu ka thonë se baba për mamon anën se... Po ja ka palu. Ja ka palu se kur nuk është baba këto, po mujnë me thonën, o baba atu i maj që i ka krave, o baba kështu, o baba ashtu. Ane baba bashkë musë mamon anën. E kur vjen këto baba, bëhen birtminit, po paluhen. Atërës përgudzojnë me thonë, o, baba kështu, baba kështu. Nëse je burë, thua edhe për para. Nëse je burë edhe për para, thua. Jo ashtu, s'ta qëtë. Gjeve që baba më qartë. Shumë. Po s'ka faj, oj lëndë. Oj lëndë, s'ka faj. Se ka që përë. E qëfar arsye e kite kërë i nëminu? Oj lëndë, qëfar arsye e kite kërë i nëminu? Vetëm shpak se flukë që shkon më njerë me flukë. Kam faj, ha? Ska më vetëm. Do të kërë nominën dhe kam do të da... Arsia. Shka s'ka me kalëci. Kitë sejtë me kalëci. U shkur të din shka i ka bo, qa dit ndorës me tonë a jo. Kujna? Në ka në gjesë ndorës me jo. Kujna? Lentit më rëa. Te a? Jo në jo, vëllë. Kësh? Qa të ka të zënë? Ka të zënë? Kësh? Po, fali, po, qa? O, i shkur të ato është, o, i shkur. O, më falë. Qa? I kish... Kalëzhe be lëndë, përëm. Për lëndë kalëzhe, për. Kalëzhe, dhe? Së këtu edhe kërë full ka dole, adën se krejt njët. Krejt njët, krejt. Mikrofonu. Ska gajle dhe nësë një. Ka kopë kamera, të vesh që jem kërë me të vesh fësoni. Kërë desë në një cilë një njësë. Më të prejtë. Edhe kërë tha, e kështë tha, sa e ki, Kako qurva, pala qurva dhe e te bërprashti. Por zote. Kako adin që ka thonë, i në konë jashtë, kiro me flejte, edhe kena bo truth or dare, edhe linte ja ka bo në pytje kësoj. Ajo është pytje që normale. Kure ki u bë virginitetin. Ja ka bo magit. Magit. Edhe ja zeshti më përgjith, tani ja këthej kontra magit me një pytje këti. Sa vjetë i ke pas kur... Të porën. E që shka thonë? Me njerë. Me njerë rëgjia kanë thirë dhëmë të përqë. Magit edhe o majkut. Me njerë. Aaaa!